Ka rreth një muaj që sezoni turistik është hapur në Velipoj, operatorët turistik thonë se shihet një interes nga turistët e huaj, ndërsa kërkojnë më shumë vëmendje për pastrimin e territorit, ndërkohë problem vijon të mbetet fuqia punëtore në hotelet e kësaj zone. Mund mos kenë ardhur dorë ato pushuesit tradicional që i kemi nga Kosova në atë masën, siç kanë ardhur vite të tjera gjatë muajit, por ka pasur një përmirësim në Velipoj me frekuentimin shumë turistëve të huaj që këtu mund të veçoj, janë turistë gjerman, zviceran, kemi pushues që vijnë vazhdimisht nga këta të organizuar me motora, me makina, me kështu që janë polak, janë çek. Ndërtim të pasportisë mendojmë që duhet pak vëmendje më tepër në mënyrë që edhe ne të plotësohemi me ndoshta se këtu ka dy anë. Kemi pjesën e private që janë bizneset të cilët kanë një zonë të përcaktuar në këtë drejtim për të marrë të pastër vendin për cilët ata janë licencuar, por pjesa tjetër domethënë që del nga sipërfaqet e këtyre që i shfrytëzojnë është pjesa e bashkisë. Kryesisht vinë janë bashkëdhjetarët tonë nga Kosova, të cilët dominojnë si gjithmonë. Pastaj na komplet kryesisht Europa Qendrore, do Gjermani, Poloni, me radhë Francë. Po, si çdo kund edhe tek ne është pak vështirë për fuqinë bondore, për arsye sepse tashmë siç dihet janë larguar edhe jashtë vendit të rinjt dhe ka edhe mungesë pak sa eksperiencë tek pjesa e shërbimit. Pavarësisht se mund të ketë edhe fuqinë bondore, por siç janë hotelet të cilët janë dhe me restorante, kanë nevojë që të kenë edhe pak personel të shpëdhan të kualifikuar. Velipoja është një nga zonat që frekuentohet më së shumti në sezonin e verës në vendin tonë.